Të mërkurën fillon kampionati kombëtar I kategorisë superiore për Skënderbeun. Sezoni fillon në shtëpi me Flamurtarin, skuadër e cila këtë vit kërkoi të jetë krejt ndryshe. Nga Skënderbeu I sezonit kaluar janë larguar kapiteni Shkëmbi, Arapi, por edhe të tjerë më pak të rëndësishëm, por është larguar pas 4 titujsh kampion edhe trajneri Mirel Josa. Kan ardhur italiani I pankinës Agostinelli, por edhe lojtarë të tjerë me të cilët korçarët kërkojnë titullin e 7 radhazi, titull të cilin e kërkon edhe trajneri Agostinelli, ndaj dhe për këtë është ulur në pankinën e kampionve. Për trajnerin korçar, kampionati do të jetë I fortë me skuadrat të tilla si Skënderbeu, Partizani, Tirana, Kuksi dhe Flamurtari.